Do të presim vendimin e gjykatës. Në qovë se gjykata ja jep alibiajet logon, të kthejmë gjithë këtë alibiajet. Në qovë se ja jep rrithëmëlimit, ti bashkohme gjithë rrithëmëlimit. Ju keni ku gjejmë lokal hapur? Pre, ju keni deputet fix. Ku gjejmë lokal hapur? Ku gjejmë lokal hapur? Ju keni deputet që nuk kanë mendim politik, por kanë mendim juridik. Dhe deputet, për ta marrë, deputet të cilët thonë publikisht, do të vendos Zoti Rama se kush e ka logën e PD-s. Pasi të vendos Zoti Rama me gjykatën se kush e ka logën e PD-s, ne do të bashkohemi asaj logën. Me këta çfarë mund t'ju bashkohet Zoti Shehi? Do thoni gjërat vërtet. Tani unë nuk dua të gjykoj kolegët e vitit. Raca më e poshtër politike janë ata që pretendojnë, dhe promovojnë idenë se kryetari i opozitës duhet të caktojë qeveria. Dhe ky është një pyetje. Atëherë, nuk dua të gjykoj kolegët e mi deputet. Unë e kam treguar dhe jam thellësisht i bindur që nuk ka vendim gjykate që mund të vendosë se kush është kryetari i Partisë Demokratike. Jo i Partisë Demokratike, po çdo lloj partie. Dakor? Apo kryetar i opozitës. Këtë vendosin antarët e Partisë Demokratike dhe votuesit. Dhe këtu s'ka asnjë diskutim. Kush thot kundër të pastaj rrezikon që mos merret seriozisht.